Muzeu Kombëtar Marubi renditet në listën e 10 muzeve dhe galerive më të bukura në Europë. Prestigjiozia dhe Guardian e cilëson Muzeun Kombëtar të Fotografisë Marubi një mrekulli. Veç galerive të qyteteve si Amsterdami, Lapcigut, Vjenës apo Kopenhagës, gazeta britanike sugjeron që të vizitojnë edhe Muzeun Marubi. Sipas artikullit, koleksioni i fotografive të ekspozuara tregojnë bukur të gjitha sferat të jetës: revolucionar, fermer, politikant, muzikant, shumë llojshmërinë e maniçme të veshjeve tradicionale shqiptare. Artikulli i të përditshmës britanike për kryeministrin Edi Rama cilësohet si një lajm i rëndësishëm për trashëgiminë kulturore të Shqipërisë. Dinastia Marubi solli fotografinë e parë shqiptare në shekullin e 19, duke fiksuar nga personazhe dhe ngjarjet e kohës. Gjatë tre brezave, ai, qiraku i tij Kel dhe djali i Kelit Geg, dokumentua një periudhë majgjepsese të historisë shqiptare. Ndërkohë, specialistët po punojnë një dosje për ta listuar Muzeun Marubi në listën e trashëgimisë botërore. Numri i vizitorëve të këtij muzeu në këtë vit ka kapur shifrën e 13.034 turistëve, një shifër kjo shumë e madhe krahasuar me 2021-shin.